Pjesës drejt kuksit është e mahnitshme, duke qarë mes maleve të larta, të vjen një dëshirë e madhe për të shkelur në çdo fshat të kësaj zone. Mbetet e përkryer natyra dhe misteri më i madh për njeriu. Bukuritë që sheh qysh se pa hyrë në Bushtrit, fshati të parë që do të njohim sot, të hutojnë. Nuk ka si ajri malit. Ndjehet që në nisje që kjo stim do të na merrte me vete në çdo moment që do të kalonim. Pasi kaluam kuksin, rruga të çon drejt fshatit Bicaj, i cili është i vendosur në këmbët e malit Gjallica, që ndryshe nga Tomori, që ka Tomoricën përballë, Gjallica ngjason madhështor, nuk ka asgjë. Rruga kalon në fshatin Bicaj, siç dhe ne përshkuam, në qafën Kolesiana. Interesante këtu është mali i Gjallicës, sepse një atraksion perl turistik që duhet parë pa tjetër është dhe monumenti natyres, i cili quhet dhe kanjoni i Bicajt. Dhe pak më tutje, shikoni atë makinën atje, është duke më pritur Beni. Do thoni ju kush është Beni. Beni është një personazh me cilin ne kemi folur vetëm në telefon, i cili e ka lënë Italinë, ka 20 vjet që e ka lënë, për të jetuar këtu. Beni do të vijë me ne në Bushtrit, dhe të gjithë rrugën dhe të nesërm të gjithë ditën, ne do të kalojmë bashkë. Beni, përshëndetje! Beni duhet të afrosh që të gjojnë të gjithë, s'ko me tu, disë që mirë mbrëma. Mirë mbrëma, mirë se erdhët. Mirë se të gjitha. Do të shkojmë në këtë pikën këtu, sepse ne ju më kote lam dhe në telefon takimin këtu. Përse ne po takohemi në dalje të Bicajt, po, për të shkuar në Bushtrit. Kemi një arsye? Kemi një arsye, sepse këtu ndahet ajo krahinë e lumës në dy pjesë. Në pjesën malore të saj dhe në pjesën fushore. Për ata të tërë që nuk e din që është luma, luma është krye qëndra e... Luma është krahina kryesore që përmbledh bashkinë e Kuksit. E pra, për dikur ka qenë kryeqendër? Dikur ka qenë edhe kryeqendër kur nuk ekziston të Kuksi i ri. Masi u bom, mbas hidrocentralit, kur u vendose dhe Kuksi i ri dhe liçeni i Fierzës mori një pjesë të mirë të tokave, atëhere, normalisht, gjithë qendra administrative dhe kalojnë në qytetin e ri. Unë do të preferoja që pasi ne të mbushemi pak më ajër këtu, të bënim sa qaste pushim dhe të nisemi drejtë në fshatë. Sa fshatra duhet kalim për të shkuar në Bushtrit tani? Na mbetet vetëm një, më duket. Një njësi administrative e cila ka disa lagje që përbëjnë edhe qendra fshati. Do më thënë do të kalim në Resk, Kolesianin, Resku, Marqin. Pse ti vendose të më shëqërosh mua sot dhe ti ke këtë aksentin italian? Do më thënë kjo është i cili. Pse vendose të më shëqëroj mua sot? Do të shëqëroj. Ti të pëlqejmë këtë program apo jo? Pa tjetër, unë e kam ndjek këtë program vazhdimisht edhe ideja që në zjebë në pak. Ato që është e veçanta e krahinave, është i pari i këti programi. Dhe Bushtrica është protagonistja e ditës së sotme, është kryefjala ditës së sotme, një fshatë cilin asun vetë nuk e kam vizituar, në fakt. Dhe me zipres, kjo është e bukra. Që Beni të pranojt, që... do tjetë u dhërëfyës i jenë, Beni? Kjo është e bukra që ti nesër, në çdo hap, do përballesh me të panjohurën, domethënë me diçka që ti nuk e ke parë, nuk e ke njohur. Jam e bindur që do t'ju pëlqej shumë Bushtrica. Bëni pushim sa çaste. Dhe nisemi drejt e në fshat. Okej. Okay. Bëni duke një natyrë mjaft interesante, por nuk e kishte shumë me qejf të na rrëfente jetën e tij në Itali. I shkëlqenin syt kur më fliste për bukuritë dhe të veçantat e asaj që do të shihnim të nesërme në Bushtrit. Duke si kur pas bjeshve që do të përshkonim, do të nashfaqeshin zanat në të cilat ai duke se ende besonte. Beni duke një natyrë shumë pajësore. Kishte rënë pothuajse errësira. Nata e kishte mbuluar fshatin dhe i vetmi vend që mund të hash është një restorant i vogël, i njohur si më i famshëm i Bushtricës.
Na mikpritën qysh sa bën makinën jashtë me të gjitha produktet bio dhe tradicionale të zonës. Gjithçka po shkonte mirë, mezi prisnim të zgjoheshim. Vendosur si një grop me smaleve të larta dhe shumë pranë rrugës nacionale Kukës Peshkopi, kupton se Bushtrica është një fshat përallor. Në dimër këtu duhet të jetë shumë ftohtë. Dikur ky fshat kishte rreth 200 shtëpi. Sot, si të gjithë fshatrat e Shqipërisë, nuk ka mbetur as gjysma. Bëhen apo nuk bëhen 60 banor. E gjithë zona merret me blegtori. Të rinj nuk sha. Të gjithë fshatrat quhen me emrin e kësaj logine dhe nuk janë pak, janë 4 të tilla. Më thanë se banorët e këtij fshati, duke ruajtur traditat dhe zakonet e hershme të vendit të tyre, janë nga më mikpritësit. Shtëpit që është këtu janë të gjitha prej gurit të këdhëndur dhe çatit me pllocha. Logina e lumit me emrin Bushtrica ka bërë që dhe fshati të ketë këtë emër. Të famshëm shumë janë dhe prejnës, prejnë të Bushtricës një kudo. Lugina gjëndet pikërisht atje, e cila gjëndet në përrojën e qajës, pra kanjoni kalon në grykën e qajës. Ne do të shkojmë të vizitojmë pak më pas gryk qajën, aty kanë vetur ende disa shtëpje, është një kanjoni mrekullueshëm. Quhet gryk çaj, më thanë banorët, pasi porroi e ka çarë në mes. Në këtë fshat ngopesh me frymë, të vjen vetëm të ecësh. Tokat janë të gjitha të rregullta, banorët punojnë shumë. Beni do të më çonte të takoj një familje tani. Ata nuk e dinin se do të shkonin, por Beni më tha se të gjithë banorëve, kur do t'i shkosh, mikun e kanë të shenjtë. Nëna! Mirë se të gjeta. Si je? Si jeti? A je mirë? Je tokën në mes parajsës. O, pia një mes. Si je? Si je përshëndetje? Jam në jam mysafire në familjen tuaj sot. Ka ditë lashi, po, familja. Gëzohem. Nëse erdhët, nuk si në kamët. Mirë se ju gjeta. Kjo do t'jetë bashortja juaj, apo jo? Si shkon me vjerën? Si mos i prekta, mos i gaspo. Çfarë jeni duke bërë atje? Fli? E ja nëna, e ja ta shofim pak. Edhe të më tregosh pak se dua të bëj një ndalesë këtu tek ju, si fillim, për para se të vizitoj gjithë Bushtricën. Fshati mirë kjo? Kjo më shinë kamët. Si thua atje? Ua, sa... Shikoni pak, pas kam qëlluar me fat, pas kam ardhur në momentin e duhur. E, prane që do gjyshja, kështu i themi. Gjyshja? Ose... Pa. Gjyshja dhe jo vetëm gjyshja. Pa, pa. Ne në fakt themi që do të të doj vjera shumë kur rastisim në këta. Ashtu. Po unë një vjerë nuk e kam për momentin. Inshallah sa më shpejt. Pas ke një këndez, po. Pula? Po, pula, ashtu si. Do më tregosh pak se dua të të ndihmoj dhe unë? Kam vendosur që të eksploroj dhe të jetoj në fshat. Se di se sa e vështirë është jeta në fshat. Se kur e shohim të gjithë nga larg, fshati është shumë e vështirë. Është. Ka buqësi, ka blegtori, ka gjithçka. Ulet edhe qohet saqi, mbi 3-400 herë për të bërë një fli. Ua! Ka që një impenjative që nka? Pra ti e qone, ule, qone. Linë, si ta bësh? Pa. Tre orë të më. Tre orë? Po ki që ka me vështirë se baklavaja? Me e vështirë ose baklavaja. Ua, nëna, që nka me e vështirë se baklavaja, Flinë? Me e vështirë, baklavaja, ule, ta, kjo të kodhëm zërëmi.
e krejt papritur do të mësoja të bëja fli. Duke i vështirë, ky gatim tipik shqiptar i bërë me brumë, që kërkon shumë punë, mund dhe djersë. Pra, zonja dhe zotrin, unë nuk kisha, se si të ria, pa treguar mirësjelljen e këtyre grave, të cilat më thanë, duhet të vendosësh shamin, ti përshtatesh fshatit. Po, punë e shamin këtu nuk gatuhet. Pikërisht. Se kam të ardhur. Çdo gjë është me. Kushdo që mund të vi, supozojmë, kushdo turist. Dhe të bujti në shtëpi tuaja. Po, ju kaq të dashur jeni? Po. Hajde gatuajmë bash. Ne kemi për gjumën. Ashtu, a? Ashtu. Mirë. I vini shamit ato bëni fli me ty? Jo. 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 Mirë. Që nuk do të të zgjo. Tani unë dua pak me mesazhet e mistrit të filloj të mësoj në një gjë. Tani, flin, ne luem peta-peta. Këtu, e shtrojmë njerë me këtë. Ha, më mëso pak, krit. Tja edhim sipër, sa i hetë sipër? Qërë se në përgojë? Një. A, një. Thashtë se që thoi, tja hethë këshu? Po. Këshu? Qështë? Po. E shikoni? Peta, peta. Tja o tha mirë. Tani? Me musa që të mistri tja luim pak? Tani me lukë, që do bëjmë me lukë? Ta hapim? Tja të mistri që luhen vejtë. Si ta bëjmë? Ta shtrim? Ta hapim? Oke. Uasa e lodhshme. Do me thënë, pet më pet. Që kur ka filluar tradita e kësaj? Herët, a? Sa për shumë? Qështë kur kam lindu, së këtë tradit kam gjithë. Qështë një tradit mirë vjeqare. Pra, kemi të bëjmë një tradit mirë vjeqare. Kemi që tjetër për t'i hedhur? Mustaqet? Saqet. Këta? Jo, saqet. Au, saqin të një sipër. I vendosim të një... Tani i vendosim saqin sipër. E sa të mpikset kjo, dhe më pas e luim e mësashjet e mistrit? Dhe sa herë e bëjmë të proces? Ta një mund, se kena logoritë. Si minë në 400 herë? Po. 400 herë të vërteta? Ja, përmë pak, kur më mushtë, më të kuva të mdoja. Ua. Kjo qëfar është këtu? Me qaj kemi bërë këta? Këto e kina ba shkrita. Ha? Me qumësht. Me qumësht? Po, me vez. Pa? Me gjaj. Me vaj. Këshu lyhet kjo? Po. Edhe me vaj. Po, kësa ide bukur kjo me mustashet? Me mustashet ka qënë gjithmon tradit, a? Tradit, ta kënë gjithmon. Tani po nuk dite të bësh fli? Ka një problema, po? Juve, kure keni mësuar? Si e keni mësuar? Gjdo fshat tradit të pike ka flin? Gjdo fshat. Ka produktet të tjera? Ka në tjera, po njërë flin që kejtë e përdojnë. Gjdo fshat, gjdo katon. Gjdo katon? Ka të shkush. Ti lodhër gjithë ditën këtu? Lodhë nëse këtë. Kur u zjove sot? Pesë e gjysë. Në pesë e gjysë. Qa bërë? Punë. Punët, a? Punë. Me gatim në gjonë. Tani, ti nuk mërzë punon edhe të lokali, ne do të shkojmë më pas të këtë lokali. Sepse ditë që mora veshën të lokali? Me që jemi të kjo tani, të kjo hapsira që të gjithë shqiptarët janë shumë kurios, të njohin dhe të din kulturat e ndryshme në fshatrat e Shqipëris, kulturat e gatimit, unë mora veshë një diçka që kishte të bënte me mishin në qumësht. Si e shuani jo? Që shtonë në? Mishin në qumësht, mish keci në qumësht, mish qingji në qumësht. Po do të zbulim pak më vonë. Duan rreth 4 orë të mira të rish në kokë saqit. Dikur, çdo familje e veriu të angazhojë gjitha në këtë proces, sepse konsiderohet një gatim që simbolizon vështirësitë e jetës, por duket se gratë malësore ja kanë dalë gjithmonë. Ky është një fshat i thellë. Po. Sa ju ka munduar që
të shkonit për shembull në Kukës, të shkonit në vendet e tjera, apo nuk lëviznit, si ja bënit në dimër? Po në dimër. Po në dimër. I përgatitshna dronte, millin e vetëm. Sa fëmijë bëre ti? 7 fëmijë. Sepse kjo zonë është quar gjithmonë për një zonë pjellore, siç është natyra që është e shumëllojshme, është e larmishme dhe gëzimet janë ishin kështu të njëpasnjëshme, apo jo? Jo, po. Po si rritë 7 fëmijë? Me fukarallajk. Po i kom rritë mirë. Se s'po rrisim do të një në kohët e sotme. Ti be i kom rritë mirë. I ke rritë mirë. Po, ku janë ata tani, përveç djalit që tashmë ka dhe një biznes? Në një kam të dyqoni. Po. Ej, di kam në Angli, me gjithë mi. Dirëm pak, hene goca kam troj. Këtë rej ke martuar, ku janë ato të martuara? Njën në kam në Durs, njën në Ljaknas, njën në... Shkon ti këte i lëviz, apo rri vetëm këtu? Jo, kom i lëviz. Ke lëviz? Po ty nuk të bëhet me hit nga këti. Kom kanë në Angli. Kesh ke ishe në Angli? Po. Kur ishe? Kur ishe? Kanë që 4 vetë. E u që shami ku shkova atje? Jo, se shkështë. Vetëm me shami? Po. Po na gjishin këtë me shami. Po stana gjatë për punë kanë, bile si më shamshin... Po, shikoni pak zonja dhe zotëmi, nëna, të lutam, qojemi pak, shikoni pak veshën tradicional, tipike, e cila e ka ndihmuar gjithmonë, si të thuash, gratë e këti fshati, sepse ka qenë shumë komode dhe nuk kapte. Në për gjatë kohë që ju bënit punë, kjo veshje e nënës, e cila ka pjesën fundore me grepë, është kjo pjesa fundore nëna? Me 5 grepë. Va, po. Është shikoni se sa komode që është. Është tipike? Tipike e zonës, apo jo? Po, jo, si këmë hek asnje. Jo? Pistan s'këmë vesh ku. Kur? Asnje. Kjo familje ishte vërdet e mirë. Nuk të bëjtë ndaheshe kur ndjeje sa mirësi të përqonin aq thjesht, aq pastër dhe me aq ndjenjë. Të vjaltin e ke tëndin? Po, kam ja 3 bletë. Po, i pash ato 3 bletët atje për bakë. Këtu ka shumë lule, bletë a shkonë... Shumë lule fabrikën e franverës ka... Mund të kem një lukë të vogël të shokë pak se si këputet mjalti, sepse unë tashmë jam bërë një profesionist e fshati. Pra, ne këdim të anëmë, nëse mjalti këputet, është mjalti mirë, që do të thotë. Opa, e patë? Se si u këput me njëherë? Ka një specifik të veçantë. Bari që kanë këto zona, kukullosin bëllit, është shumë i veçantë bari sharrit. Edhe kjo arrin që të bëjë disa forma të kosit që nuk vjenë re në zonat e tjera. Njëta dele, po ta ullësh edhe ta qosh në lushje, nuk e bënë të njëtë në kos që e bënë në bishkët e lumës. Praktikisht në bishkën e Bushtricës, në Sarokoll, në Mrykçaj, në bishkët e Bicajve, në bishkën e Busmadhës edhe në bishkët e Tureve. Të qumë që në shkoj e marë, jam këmë bërë kontratë për ca blektor. Po? Sa e paguan ata? E marë qumë që në litre e marë. Me një sa e shes në ata një litre? Momentalisht është e marë 1.300 lek parasise. 1.300 lek janë shumë, mo? Shumë e marë parasise... është edhe vjesht, është edhe majtrakës, është i qumshti. Pse ka ndryshim qumshti në verë dhe ka ndryshim qumshti në... Po, parasim. Si njësa pun ka fshatni. Po. Edhe i ke e marrë më një fjallë gjdo dit në Radomir, në Afro Korabit. Shkon vetë e rjatja? Shkon në makinë, sa kilometra është? Është një 12 kilometrë. Që me minuta se i bje? Po, është asfalt rruga. është asfalt. Në fakt... A i ka ndihmuar fshatin kjo rruga e shtruar? Është absolutisht që rruga i ka dhënë frim, është arteria kryesore. E po mos ishte rruga do kishim i qëkur me kohë. Edhe rruga në ka favorizu shumë. Sa litra kemi këtu? Këtu janë 20 litra. Dhe qëfar do bësh me këtë qumësht? Dhe bëjmë kos dhe përdojmë të lokalit të restoranti. Kjo është nga jo... Shlina që i themi ne shlim me kosë. Kjo bëhet nga trangut, i marim trangut, domatet edhe kosit. I ngrim, i përzim, edhe me dhe pak hutur dhe merë një aromë shumë bukur. Spet vjek kësaj këtu dhe me këtë në gjinë bukun, anë bukun kalon një vakë mirë dhe ka shi. E pëse mos bëni 7 kalamaj juve këtu?
Absolutisht. Ska tregu. Këtu të vidhe unë, këtë pun të bëja. Bujtina është e domosdoshme në këtë fshat, megjithëse këta banor të hapin dyert dhe të rrëfin gjithçka rreth zahireve. I zoti shtëpisë më tregonte për produktet e tjera. Kostin e deleve e kullonin dhe e bënin djas. Lakrat e kastravicit në kopësht e kishin në çdo vagë dhe e bënin turshi. Çdo gjë e shëndetshme, por e veçanta ishte se kishin një shije të jashtëzakonshme ushqimi në bushtricën e vogël, por me zemër të madhe. Përzije, çute, shmerak moskije. Po e përzi, cuca. Se kjo, e përzirje kësaj është tradit, sepse nga që është i trash, kënëse shkru. Po, pra, e shof që është i trash. Është një qka me rritëna për kalne, një drunë që e përzijen që më zënë shkru në fund, se po zënë shkru e i thtonë që unështë. Tu shitet ndo një tokë që të blijet në një shtëpi? Po, apo, shitet? Shitet. Po mirë o nana, do të vi kom shien duke. Ani, nështë. E u kënaqa shumë, të mua më duhet të ike. Këtë punojmë bashkë të lëka. Këtë punojmë bashkë, unë qojmë vëndë, të di. Qojmë vëndë. E mësohet. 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 U kënaqa shumë. Zoti kënaqë me fëmije, me nane, me babë. A, të lumë të goja. Ishte kënaqësi dhe është privilegjë. Ishit shumë për... Kemi befasu me të thënë drejten. Vërtet? Dhe nuk e kemi besu në usja është e ndjek shumë emisionin... E kam ta emisionin. Falemdej. Êshtë falë se jashtë zakonisht emisionit të. Dere e kësa në tregurë, në pashumë. Ise? Po. Falemdejerit. I zoti shtëpis tani do t'i kthej punës. Restoranti që ishte i vetmi aty sot kishte shumë turistë, të cilët vinin vetëm për shijen e veçantë të mishit të gëtuar në qumësht. Ndërsa ne, do të linim bushtricën për t'ju ngjitur bjeshkve dhe shkuar pak më larg në gryk çaj, vetëm pas pak. Kjo zonë njët si një vënd me tradit në rritjen dhe mbërshtimin e deleve. Cilësia e mishit dhe deleve lumjane ishte e njohur në të gjithë Balkanin, me gjithse nuk pa mas një të tjilë ditët që qëndruam. Relievi në këtë zonë është kryesisht malor, toka e pasur me minerale pa fund. Është e pashmangshme, mos të ndalesh e të sudit është pamjen që she kur je këtu. Është një nga kanionet më të bukura, thotë... Ermali, do thoni ju kush është Ermali. Kush jeti Ermali? Unë jam gjatë fundjavave dhe gjatë gjithë kohës merrem me guida turistike. Që shkon vetë me makina? Po kemi edhe me makinë që shkojmë, por edhe nga destinacione, nga fshatrat të tjerë të Kuksit, që është Shishtaveci dhe vim në grykën e Qajës, që tashmë është pjesë e parkut natyror, Korab Koreknik. Dhe i gjithë parku ka një sipërfaqe prej 55.000 hektarësh, ku pjesa më e madhe e këtij parku ndodhet në qarkun e Kuksit, domethënë në zonën e Kuksit. Pra turisti vjen, bën fli, futet në shtëpinë e banorëve. Edhe po pati fat janë shumë mikë. Dashurohet me ndonjë kuksian tha, po nuk pati. Kthehet në shtëpi i lodhur. Pasi ka prekur, siç e thashë parë, ka prekur një ëndër. Kjo bjeshka është e magjishme, është një... Bjeshkët e Qajës janë me të vërtet, në fakt aty gjindet edhe frut i boronicës. I boronicës, mirë, përsa kona duhet e të shkojmë atje? Ne nga rruga automobilistike, që është rruga rrugës Peshkopi, është taksi nacional, për të futur në krykën e Qajës, deri në fshatin e fundit, duhet rreth 20 minuta. Po
Kur ngjiteshim në pjesën e sipërme të kanjonit, kur rruga e keqe, ishte e paevitueshme. Duhet patjetër një foristrat kur je në këto bjeshk për rallore. Përvërova të zbrisja për t'ju treguar pamjen madhështore që ti shikon nga këtej. Ky është pikërisht ky kanjoni i famshëm. Por çfarë ndodh këtu? Brigjet, siç po i shohim, janë duke rënë, sepse porroi është duke shkuar gjithmonë më shumë thellë. Kjo tregon se dimri këtu është më shumë se sa i ashpër. Do të them një fjali shumë të bukur tani. Një fjali e cila mund të ishte, është fjalia më e parë e një ustimi prallash. Tunden mbi shpelzat në erë. Në pikërisht të lullet këtu. Tani jemi në pjesën e sipërme të kanjonit. Pjesa e sipërme e kanjonit identifikohet mbi 1000 metër. Tani po kemi dalë për mbi 1000 metër dhe po futemi në pjesën nga 1000 ishi deri në 2000 metër. Do të thonë jemi në pragun e zonës së parkut natyror Korap Koretnik në zemrën e tij. Kjo është pjesa më endemike që ka parku natyror, pjesa e fundit e pyllit, që përmbi pyllin fillojnë kullotat alpine. Hyrje drejt gryk çajës duke i mahnitshme. Këtu ka shumë oksigen. Është një vend kurativ, për të cilin kemi të gjithë nevojë të kalojmë të paktën një fundjavë. Çaja është një fshat i cili shtrihet në zonën verindore dhe kufizohet nga Kosova në lindje, në veri me Hasin, Pukën dhe Mirditën dhe në perëndim me Dibrën. Vumremi një herë një bari. Ishte banori i parë që do të shuanim. I qeshi fytyra sapo na pa. Ke bakti? Sa ke? I kemi një 50 copa. Po mirë, çfarë bën me to? Po që do mirë, do më shku me marr bari, me do mirë. Ku shkon edhe i kullat? Ma tjenë pjesh, i kemi në stanë. Te bjesh këtë atje lartë? Po, atje si, për stanë. Ma të më tërgo si e kalun ditën të ndë këtu? Që ditën e me vinë sa baktane, tërë malë atje, pipi ma gjene. Ka fështë e këra këtej? Po ka, që të sëtu. Po ku i ke qëndë? Qëndë të më testore. Sa vjeqë je? 30 vjeqë. Je martuar? Po. Jore. Ku e gjithë e nusën? Ta e më qëgjenë me një venë. Ku është ajo tani? Të shpija. Qa bun? Isha zgjatë, pun të shpij. Me jetën me familjen të nda? Po. Shkoni mirë? Po, mirë. Sa veta bëjeni në shpi? Po, me kam dy fëmi, gruan dhe... Ke dhe dy fëmi? Po, dhe nanën dhe babën. Ti kesh me jetë? Po, të me kam të matu me. Ku është martuar e? E, të në qafë. A mërzit e shdo ditë bështin që në punë? Po, do mu mërzit e, po, s'ki që banë. Du me punu, me jetu. Sa leki ke bler kalin? E kam teme, se kam bler. Se ke bler? Sa leki shet kalin? Kalin 2 milion lek. Se kishe emrin? Shpëtim Koka. Shpëtim. Shkur si të thonë? Tin. Tin? Pacim tin, ditë mbarë. Fala nga shpia. E kalim shumë mirë. Ajde, qau. Dhe ja pra këshu, nësa duket, ne po sapo më rritëm në fshatë. Këtu ka një ajër të jeshtë zakonshëm. Kush jeni ju? Une jam një banori i këti fshati. Ku e ke shpinë ti? Si e njera i mirë me që gëllim. Ku e ke shpinë? Ja këtu afërëgëm. Në këj jeton? Jetoj me plakën ti me bashkëshorten. Plaka e thua bashkëshortes? A, ta shikë bërë dhe bashkëshortes. Fmitë ku janë? Fmitë janë në gjitha në shpëndavë në për emigracionit. Sa fmi ke? Po, kam tre. Tre? Më të madhin sa e ke? Më të madhin e kam 30 vjeç. Sa e ke, si e kalon ditën këtu? Une? Unë jam punë. Ku punon? Unë me postën shqiptare. A, punon me postë? Je postieri i fshatit? Po. Ua, vin letra këti? Po, vin. Më të regoj një letër. Letër shkres. A, i presim postën si dikur?
si dikur jo, më ka vetëm shkresa zyrtare. Si vetëm shkresa zyrtare, sepse tashmë teknologjia ka evoluar dhe të gjithë flasin. Si është ti është postier në fshat? Po mirë është, punë është dhe kjo. Ti je një postier me biçiklet? Jo. Je një postier me këmbë, këmbësor? Këmbësor. A të thonë, a ka ndonjë letër për ne? Si ka qenë dikur? Jo. Si e prisni postën dikur? Kartolina, letër. Kartolina, nuk vinë më, s'ka më. Po më për para, si ka qenë? Por, u se mbajnë minë në po, po... Si se mbajnë mundë, ti s'ka ardhur tani këtu? Kartolina, nga vinin më shumë kartolina? Nga njës, nga poshtë. Nga cilat shtete? Jo, nga mrena për mrena. A, mrena për mrena. Nga njës ta, por që ishë njëri me tjetëri, po. Ta bukur. Me se jeton ti këtu? Me blektori, me bërësi. Ke dele? E kam ca lop. Ke lop? Po, se dele kërë kërë bari, ja, anë në bishë. I kulloti apo ke një për... Dhe në zërë mjes lopët ati dhe... Ato e din vetë rrug në këtimit, papra. Po, edhe lopët e kërë në këtë. Ndarë, po. Ndarë. Ti e di që në Sarandë, mile shtë të tre rëndit lopa? Të rëndit. Jo, unë kam po në misionin të ujme, omë. A, më pe? Po, një djallë që të lepë. Po. A, të martohesh, a? E, pra. Ti gjem një nusë e këteja ti? Jo, absolutisht. Ti kishe mundësin të thoshe, martohet a mjële nusë e lopën, një ti. Pse ashtu, a? Po, më po. Pse, ti, do më thënë, ti thua që më mjere mjele nusë e lopën se sa qunë. E, pe si thaj, unë sa dua, tha? Vetëm i nusët rinë shpida, apo në t'i bëju, tha. Ju këte jeni si atë ande? Apo nusët të mjeli lopën? Me shqiptare i nëse gjithë. Ti e mjeli lopën? Po, jo nuk e mjeli, nuk ka po bafi me mjeli. A më pëse që ka të mjeli shlopën? Ska në gjonë, po. Pse? Nuk e kam... Nuk e ke qef? As një? Jeton në fshat s'ke mjeli kur lopë? Jo, as më se mjeli që as një. Ua! Po pëse? Ja, nuk... Po ti të të se mund të mjeli më bashkë një lopë? Që do më refuzosh mua dhe në? Jo, është zanët e është ju, i po të mjeli. Jo, të mjeli, është i po. Pa. Të mjeli është lopë në këtë fshatë, nuk është një gjëllësisht e pranushme. Delet edhe mund të mjelen, për lopët jo, sepse burrat e kam për turpë. Po hyë në shtëpinë e postierit, pa e ditur se Ballmeje do të shfaqej gruaja e tij aq e dashur. Modeli tipik i gruas së palodhur të fshatit. Një shembull i pashoqë që duhet ndjekur nga brezat e rinj. Mendova ta ndihmoj në ato çka janë punët e përditshme për këta banor. Hajde zonja shtëpis, puntorja shtëpis që mjel lopën, që nuk lodhesh kurrë dhe që si ankohesh burrit. Si je? Si je ti? Mirë. Hajde të ndihmoj një çikatje me fasulet, hajde. Po. Hajde. Me të më duhe një palë doreza. Qikoni se si u hapë. Zonja sa për mësoldi fasullet e paqëruara. Qikoni, teknika është e tjilë. Ne do qërojnë fasullet e patës si kërceu kokra? Ne kërceu kokra. Po ndërko që unë mundohem të të ndimoj pak, për të kuptuar dhe ju pëse fasullet e fshatit janë kaq shishme, sepse duke qënë se ky është një fshat i lartë, është një fshat shumë i lartë malor, koha e punës të kërkon dy herë më shumë kohë. Unë mësova që juve jeni dhe infermjera. Gje infermjeria fshatit ndërko. Më të regu pak. A është e lodhshme që t'i alternosh të dyja? E ke larkë? Me qa shkonë dheri atje? Shkonë me makinë, konë, një orë... Shkonë dhe në konë... Tani, ti ju kishtë tre fëmi. Dhe ti jeton vetëm e borin. E larguar. Ti nga qa fshat i e vetë? Unë jam nga Buzmadhja e martu në të fshat. Ku është Buzmadhja? Për te. Ua qëfar fshati me qëfar emri. Ku është fshati Buzmadhë? Këti në kukës është dhej? Po. Fshati... Tani, unë duhet të të shofë pa këty, si i bënë këto. Ja, bënë, ja, kështë e më dhe ti ullur. Sa kohë na duhet me, për shumë që të mbarojnë këto fësurë? Gjusë ore? Po, pra, këto janë të thara, gja, sepse shikoni pak se si është. Tani, sa të rrim ne, ti qërojmë një më një kështu, ne pas kemi një teknik të jetë farët. Ja dhe i zoti shpis më soldi këto. Më futem punë, në? Po, burrat punojnë të ja, po? Po ku punojnë? Këta se kur s'bëjnë gjëmë duket mua. A?
Tu sigur vetëm gratë punokan. Lojnë, punojnë pak në bukë. Do fillojmë që ti ashtu ti mbledhim qik fasule tu. Se këto duhet të pastra tani, apo jo? Këto i mbledhim i hedhi. Si i hedhi? Si i dhen? A, si i dhen kokra? Do mushin të mësin edhe si. Po si i hedhim nga këte i këtu, pra? Grit. Si i hedhim nga këte i këtu? A. I hedh këshu? O? Mushin të pësin, lo, edhe i gren. A. Këtë tri era, e në. Ua. Era në dimoka të hiqka këto? Po, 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 i hiqka. I hiqka era. I hiqka era, fort i hiqka. Kësi, ti ka mësuar mamaja të gjitha këto? Po, po. Për qëfar shqueni ju nga kjo fshati? Për qëfar shqueni më shumë ju nga kjo fshati këti? Qar keni një pik të fort? Fasule keni? Fasule keni të fort? Po misër keni? Ba këti. Punë ta, sa të lodhë jeta e fshatit? Lodhë pak. Sot gatove ti, bërë një që për drejt? Po. Qa bërë? Fasule. Fasule jo, ma, asim dhe ti bërë për darë. Se për darë, kë? E keni këshu, si që kanë italianët pastën, magaronat, jo keni fasullet. Do me thonë këto i mblidh kemi kështu, ne? Dhe më pas, era, po del në ndonjë zonë tjetër tia, po? A, del në kodër. Kjo krua e palodhur, kishte kodin e saj të forcës në përmjet heshtjes. E çuditshme është se si këto gra malësore nuk kanë kohën kur. Dhe i marrin gjithë një gjërat leht. Me këto mendime në kokë, po hynim drejt stallës. Tani, tradita këtu është e tillë. Pasha mi nuk hynë në fshat. Në qovë se do jesh... Baktia nuk hynë pasha mi. Nuk hynë pasha mi, jo vetëm të baktia. Po edhe për të dalë. Po, po, po. Sepse tradita, një nga traditat e forta dhe të hershme, këtu, se mos nga bënë gjokju mojë. Jo, se zdo nuk bënë. Mirë. Uaj, pas kam bërë tre kokra vezë. Si poni. Që nga nga koma këshu si të ngrota, ta një i ka bërë? Po. Uaj. Do ma zjesh një kokrë vezë? Po, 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 diplu. E dua këshu në portokalli, brënda. Po e mërës ma the si e kisha. Sa të mirë vichat, që bëjnë ta vichat? Regjim stalo. Regjim stalo? Po, i shesim. I shisni? Po, i shesim, në vesht. Si i shisni, sa lek e shet një vich? 700, 500. 500 lek? Sa muaj shë shkën? 4. Ta prek pak të koka? Prek. Apo bënë gjë? Jo, jo, shesim. Të godet? Ja, jo, në një godet. Ja. Ka frik, ha? Ka frik. 500.000 lek, o? Po. Kjo këtu, si është tavani? Tavani me barë, o përki. Po pëse duhet jetë tavani me barë? Shqem vetët. A, pëse barë i me vini këtu lartë, jo? Po, po, e duni më ty, shqem. A. Shqem, po, dimër. Dimër. Apo liftot. Si është në dimër, tu ti në dimër prapë këtu jeton, nuk zbretë poshtë. Po, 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 6-7 muaj dimën, ftohët. Pasi ne mbaruam procesin e fasules dhe bëm pak e shumë këto rritet e fshati tipike, tani kemi ndaluar si që shikoni në një tjetër kënd. Ky është këndi Boronicës. Boronica është, si të thuash, shpirti i këti fshati. Ky shquhet për Boronica, por si pastruhet Boronica? Për ta pastruar, mjafton që ta marim në dorë dhe mjafton ta hedhim. Gjithë pjesa barit dhe gjetheve e largon era dhe këtu në dimër duhet të fry shumë erë, mendoj. Përveç zhvillimit të bujqësisë të blegtorisë, këtu gjenden dhe shumë bimë medicinale. Këtu rritet Boronica. Është domosdoshme në fakt që një njeri të konsumoj rreth 10-15 kokrë në ditë, sepse Boronica përveç vetive antikancerogjene të mbron shumë nga sëmundjet antikoronare.
Dihet me njëherë sa po je në bushtric edhe çaj, që këta banorë nuk dëshirojnë të braktisin fshatin. Thonë të gjithë se në qytet nuk kanë se çfarë bëjnë. I kanë të gjitha aty. Tani do të ishim në parcelën e Mistrit. Të mbushet syri dhe zemra, aq sa çuditesh. Si është e mundur? Nga u bëron këtyre banorëve gjithë kjo mirësi? Në zonat e ulta, Mistri e ka mbaru procesin, është zhveshur, shëruar, kurse këte, që është zonë e lartë, jemi akoma në prodhimin e parë, pra nuk kemi shkuar në prodhimin e dytë. Por, e janë i pak te, si e zhveshim një misër, pra. Po, shëruin. Ta këpusun? Jo, si këputet? Jo, se këput vishapër. A, po në ta këputa një misër. Po, s'ka gali, hajtë. Për më falë, se se dia, edhe këtë e qërojmë. Po, e qërojmë. Dhe, qëfarit? Po, kjo nuk është bërë. Apo është bërë? Së bërë akumë. Po, që do bëjmë ne me këta? I prishet. Tani kjo nuk putet, se ty të prishet puna, që ka i njëmë. Tani këto që hapëm ne. A je pak këto që hapëm ne. Që të hapëm me të këtë? Qëfarit bëjmë këti që hapëm? Ku e qojmë? Apo ja hapim pulave? Hapëm pulleve, orë baktia. Bëm bukti me këta mirë? Po, e blun. E blun. Po, kutohet. Po, misër, po, e përgatime për kësho e bën? Dhe përgatime? E shisni? Apo vetëm për konsumim vetë? Jo, veç për konsumim. Kemi dopët, kemi dishat. Ti ke shoqe këto? Po, do ka. Ti a edhe më tërë pulleve këto? Po. E qërojmë? Shive se sa le të putë. Tani unë nuk mund të hikje, pa të pytur dhe prej kur daton kjo shtëpi? Sa i vjetër është? Ka vit. Po sa, e kujt viti? Po se diti, për ka vit, është 35 vjetë ka mardhu. 35 vjetë ti? Po. Dhe sa dhoma ka kjo? 4 dhoma. Ku shflin të këtu lartë? Këtu në krye derës, lartë, këtu të kjo këtu, qa është kjo? Po, është koridor. Ashtë koridor aji? Ty koridor e... Po këtu, ku është dhoma? Qa të tija e dhoma? Ku fleti këtu? A ti e fleti? Vi unë edhe të rras, ti del me njerë. Po, të të të. Faleminderit. Të thash që Gryk Qaja, pse ka emrin Gryk Qaj dhe pse qanë dhe mëndën që ka qatë dy fshatra ande dhe këtej Lumi. Ne do e shikojmë se do kalojmë në përmjet Lumit për qkuar tek fshatra të Bujtina Musaj, dhe familja Musaj. Tani, e ka qarë? Nuk mund t'i themi në fakt Bujtim, më mirë shtëpi pritse, Qajane. Qajane quhet këtej? Qajane, dhe mëndë, familje pritse Qajane. Oke. Relivi është shumë i shtrirë këtu dhe fshatrat të shpërndara. Kjo zonë ka sedet mjaftueshme në fakt për të tërhequr turistët. Në përlaqet ku jetonin fiset të mbledhura bashk, nuk gjen më përveç një shtëpie. Si kjo që përshkoja tani. Dhe ndalesa i me fundit është në këtë familje. Më të roqë i shumë ajo batania atje. Kush mbëllohet ma ata? Ti kishe 16 lopë, më thanë mua? Po. Shumë lopë? 17. 17 ke? Po. Po që burë në tërë të lopë? I përdorin për vete, kur mund turista. Tani, të gjithë në fshat, asni nuk ka lopë më shumë zësë atje. Jo, ka. Ka dhe më shumë? Po. Ka kujtimi vanë në kamar të e përshë. Kujtimi sa lopë ka kujtimi? Po, rrëf dizhet. Si është jeta këtu? Si është? Jeta mija përshë. Ku ishte ti tani?
kesh të ara. Të ara? Po, me po. Sa vjeç jeti, babi? Unë jam 65 vjeç. Ti je të gjatë. Jeton me djalin, djalin kë? Jetoj me 4 djemt. 4 djemt? Po. Dhe 4 nusa apo 4 djemt? Jo, 3 nuse, se një e kam pa martu. Ah. U gjetë nusja për 4 të mduket. Bëgjit. E zhenë vetaj. E zhenë vetaj. Më të rëgoni pak të mirat e këti fshati. Po, të mira ka fshati plot, pavarësisht se nuk janë promovu, por ka shumë. Dhe ju falenderoj juve për ardhjën tuaj që do bëni një promovim edhe më të madh që ja bën, sidomos këtë vit, sepse muajt maj, qershor, korrik dhe gusht janë fantastik këtu tek ne, sepse këtu ngjyra të shumta dhe është një zonë që akoma nuk është promovu për të huajt. Tani, unë dua të shikoj pak shtëpinë. Kjo është shtëpi tradicionale, domethënë shtëpi karakteristike. Jo, është tradicionale e ndërtuar në vitin 1987. Në 1987. Po, babi me diska... si ndërtove me vet? Vet e ndërtove shtëpinë? Ua. Wow. Po si e bërë, ku e merr jetullat, gurët? Gurët. Është me gurë. Dhe e ndërtove vet. Po çaki, edhe këtë ti e ke ndërtuar? Apo kjo ishte? Kjo ka qenë më e vogël dhe kam ndërtuar me djemtë. Ua, me emocionove shumë. Sa kohë desh ta ndërtoje shtëpinë? Shtëpinë në korrik e kam fillu në prill, e kam mbaruar në korrik. Ua! Po. Ma bëdhe moj një shtëpi kështu, ka i shpejt. Me gur, po. Me gur, pra po, me gur. Po, e po. Ta shof pak brënda? Po. Se s'kam parë një shtëpi kështu, nuk hyra në asë një shtëpi. Shtëpia brenda kishte odën karakteristike të burrave. Ndërsa dhoma tjetër e jo e grave ishte e thjeshtë. Gratë e kësaj shtëpie që ishim pak të turpshme dhe hezituan të dilnin, por ishin të reguar shumë të shkasta. Gjurmët e tyre i kishin lënë në filxhanët e çajit që kishin mbushur me mjalt. Ustimi ton po i vinte fundi pasi të hynim në stall. Gjendem në stallën e Ardianit tashmë, i cili kishte 18 lop, aty janë diku te 7 viça dhe këtej sa kemi? Dhe 3 të tjerë. E gjitha kjo është e bërë vetë, e keni bërë vetë, ëh? Po, patjetër. Ktu vini bash, shikoni se çfarë rregulli. Sikur dikush ka dhënë një subvencion duket. Por jo. Pra, ti në dimër, me të tërë këto, i bëke ca miliona lek? Sa miliona lek? Këto dy vicja janë për të shitur, janë bëgë gati. Sa lek e shite këto? 2 miliona ke shite. Jo, edhe një dy jo, 700 lek. Po, jo, më t'je pas këtë shëndër shumë, atës i 700. Ashba, në bëza këtë jetin, e kam majtë për... E ke bë... Lopët. A, e kam bëjt për lopët. Po se që i bën lopët kjo? Buri dove. A, e kam bëjt për lopët po, këto. Po, po, zatë për lopët. Pra kjo do t'i mbarë si lopët, a? Po, po. Dimri jo shumë jekër këtu të regon të Ardiani. Temperaturat shkonin minus 20 gradë. Blokoheshin dhe me javë ndonjëherë. Vizitova dy fshatra sot, so? Që më bën shumë përshtypje. Bushtrica dhe Grykçaja. Njerëzit duhet vinë që shohin. Duhet takojnë këta njerëz të mirë që unë takova. Dhe ti e banori fundit që mua po më përcjell se thua është drejt Tiranës. Po, për po. Dhe ti më them, ti më thua se që ke pak se i mërzitur, që vjen Arusha der poshtë edhe të prish arën. E ta prish këtë, ku mbledh me hip atje që hip habitesh. Po të shpët... E ka prish këtë atë. Dhe pas ka bo rrugë Arusha arën. Jo, e ka bo si me e bo shtatë, dhe diku i thonë rëgus. Po tani si, po vjen edhe Vine e prishit, vine e të prishit. Kur ikën dhe shëbanorët e fundit, nuk e di pse të vjen Noli në mend, me vargjet e ti në poezinë e madhe zgjidhe merë. A do male me do borë, trima të fort e malësor, fort bujare burëror, shko në kukës i ke në dorë. Që di, edhe hëna duket se del ndryshe këtu, në këto fshatrat të vejgjel, por me një zemër kaq të madhe të kuksit.
kishe pa mundur mos të vi një ndjesi magjike.